Mirë se vini në klik. NATO sërish e ka bërë të qartë se nuk do të lejoj destabilizimin e gjendjes në Ballkan dhe është përgjigjur vendosmërisht aktorëve që duan të përshkallëzojnë situatën. Një numër i forcave shtesë të NATO-s tashmë janë vendosur në Kosovë për të ruajtur, siç thuhet, paqen dhe stabilitetin në veriun e vendit. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken në takimin e ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të NATO-s ka konfirmuar qëndrimin se aleanca nuk e do kthimin e konflikteve në Ballkan. Angazhimi i NATO-s pasoi përshkallëzimet në pjesën veriore të Kosovës dhe mundësitë për ndërhyrje të Rusisë në destabilizim të gjendjes në rajon. A kishte ndikim në këta angazhime dhe paralajmërimi i presidentit të Ukrainës për mundësinë e ndërhyrjes ruse në Ballkan? A mund të ketë valë tjetër të përshkallëzimeve në Kosovë? Pse sekretari i përgjithshëm i NATO-s e ka cilësuar draft statutin e asociacionit si një rrugë përpara për zgjidhjen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Në studion e Klik sonte dy njohës të mirë të rrethanave, Lulzim Peci, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Dhe Arben Fetoshi, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Përpara se të nisim me debatin këtu në studio, duhet që fillimisht ta dëgjojmë një bisedë me Charles Kupchan, profesor në Universitetin Georgetown dhe ish drejtori i çështjeve evropiane në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Shteteve të Bashkuara. So, Mr. Kupchan, thank you very much indeed for sharing your time with me today. Pleased to be with you. Mr. Kupchan, I want to start this conversation with a NATO ministerial meeting where the participation of the US Secretary of State, Antony Blinken, that took place in Brussels. In addition to Ukraine and the Middle East, the Western Balkans was also in focus. From your point of view, what is the danger that NATO is concerned about the Western Balkans security-wise? Well, I think in many respects the Western Balkans slipped off the radar screen during the post-9/11 era and then initially during the war in Ukraine. And all of a sudden people are worried that the region is potentially going to slip backward, perhaps even to conflict. We've seen tensions rising between Kosovo and Serbia, violence break out in northern Kosovo. Milorad Dodik in Republika Srpska is talking about secession and being the first president of an independent Republika Srpska. And so all of a sudden, I think NATO is concerned that the region needs attention. And we've seen a decision taken this week in Brussels to increase NATO's presence inside Kosovo. I think not because they're expecting violence, but as a way of deterring violence. Mr. Kupchan, all the warnings for maintaining security and the peace came at the time of unrest in Kosovo, as you said, and the possibility of destabilization of Bosnia as well. Is there a concern that Russia may be able or capable to spread a new conflict in the Western Balkans, as President Zelensky of Ukraine was warning a couple of days ago? Well, there's no question that the Russians never miss an opportunity to try to capitalize on internal divisions within the Western Balkans to stir up trouble and increase their influence. We saw the Russians try to block Montenegro's accession to NATO. We saw the Russians try to mess around in the name change between North Macedonia and Greece, resolving that issue. We see the Russians trying to increase their influence in Serbia, where they have an intelligence presence. I do think the bigger picture here is one in which Russia's invasion of Ukraine is damaging Russia's reputation in the region, will make countries like Serbia think twice before looking to Russia for help. So I think the big picture here is one in which Russia is gradually losing its footholds in the region, but no question that they will take opportunities to stir up trouble, whether it's in Bosnia and Herzegovina or between Kosovo and Serbia. So Russians are trying, through their proxy, let me say, Serbia, to interfere in the Balkans? Yes, I mean, right now, I think Russia is in spoiler mode. Putin sees himself as someone whose main mission is to unravel the post-Cold War settlement, to stir up trouble in the Caucasus, in Ukraine, in the Western Balkans.
And I think one of the reasons that NATO is stepping up is to counter increased Russian efforts and to perhaps use this as an opportunity, the reaction to the Russian invasion of Ukraine, to finally get the region over the hump, to resolve the long-standing dispute between Kosovo and Serbia, and ultimately anchor the entire region in Atlantic institutions. Have we saw the fingers, let me call it like that, of Russia in the latest developments in the northern part of Kosovo, in Banjska on the 24th of September? You know, I don't know exactly the degree to which Russia is pulling strings as the puppet master. This may have been more of a homegrown operation, but there's no question that the Russians welcome this kind of turmoil, that they capitalize on this kind of turmoil, but I wouldn't go so far as to point to a deliberate Russian role in the violence. Clear, but as we are to this matter, to this question of Banjska on 24th of September, why didn't the European and the American diplomatic efforts earlier this year resulted successfully in preventing such things to happen? Well, I think that the US and the EU have been redoubling their efforts to engage in the region, and they're doing it together, unlike during the Trump era, when the US was really working alone. Now we see the Biden administration engaging in very significant teamwork with the EU in the region. And I do think that there is on the table from the EU a pathway to normalization. Unfortunately, we seem to be stuck right now. I think that the leadership in Pristina, Mr. Kurti, has at times taken steps that are not helpful, pushing the issue of identity cards and license plates, seating mayors in the north, despite the fact that they were elected by a tiny minority of the population. I think we need to get back to a productive dialogue between Pristina and Belgrade, because I do believe that the roadmap that has been laid out by the EU has real potential to lead to normalization between Pristina and Belgrade. I'll stay still on the security matters, and especially when it comes to the events that happened in September this year. And there have been also reports of the gathering of the Serbian army around or on the border with Kosovo. Are the intrusions inside the territory of Kosovo a sign that the situation is not going towards the normalization? Well, I think right now we can say that the situation is not moving forward. And in fact, we've seen backsliding. The violence in Banjska, the mobilization or reported mobilization of Serbian troops, the tensions that continue to exist in northern Kosovo, these are signs that right now the nationalist rhetoric, the nationalist passions are overwhelming the importance of getting back on the track of normalization. But I do think that, especially because NATO has its hands full in Ukraine, the US and Europe have their hands full in the Middle East, the last thing that they want is an outbreak of sustained violence in the Western Balkans. That's why I think you're seeing such intense engagement, and why NATO has taken, in my mind, the right decision to increase its presence in Kosovo as a way of warding off the potential outbreak of more violence. But NATO was saying that they want some, or they are thinking of putting in Kosovo and in the region a permanent, let me say, mission of their troops. When it comes to Kosovo, can this be a solution for security, always considering the geopolitical situation today? Well, by permanent, I think what NATO means is more than a temporary rotation. I don't think what you're talking about here is a permanent NATO presence, if that means something that's going to last decades. And that's because I ultimately remain an optimist that there will be a settlement between Pristina and Belgrade. There will be normalization. And that's because the region
is close to Europe. It is many of it, the former states of Yugoslavia are anchored in NATO and in the European Union. For me, it's a question of when and not if Bosnia-Herzegovina, Kosovo, Serbia are anchored in the EU and NATO. This is an opportunity. This moment really, I think, should be seized by both Kosovo and Serbia to get over the tough decisions, to make the tough compromises that will anchor the region in Europe. But are both sides, Kosovo and Serbia, in this case, Prime Minister Kurti and the President Vučić, trying to postpone the implementation of what they have agreed in Brussels in Ohrid this year? No question that both sides have been dragging their feet, and that I think both President Vučić and Mr. Kurti have missed opportunities to act on the formation of the Association of Serb Municipalities and to fulfill other commitments that have been laid out in the EU plan. The problem here is that nationalism plays well in domestic politics, and I think to some extent both Kurti and Vučić have played the nationalist card in a way that has not been helpful, has not advanced the peace process. One should perhaps hope that the outbreak of violence in the north, that the mobilization of Serbian troops drives home to Kosovars and Serbians alike that it's time to move in the direction of peace, of normalization once and for all. As far as I understand, President Vučić and Prime Minister Kurti are more, let me say, willing to face each other outside the negotiation table. Well, you know, I think we have seen repeated efforts to put the two at the table. We've also seen repeated efforts with Prime Minister Kurti individually and President Vučić individually. I think what you need here is all hands on deck. Try all different kinds of venues. You get the Americans to put pressure on both sides, get the EU to make clear that Serbia has no path to EU membership without normalizing relations with Kosovo. There is a real opportunity here. It must be seized. Mr. Kapshan, when the European plan was mentioned or put on the table, on one occasion you said, and then I'm quoting you, "This is the best chance that exists to implement the roadmap that will lead to normalization and recognition of Kosovo by Serbia." Do you still believe that this could be the outcome, the recognition of Kosovo by Serbia? I think that has to be the outcome. Nothing short of Serbia's recognition of Kosovo will suffice, and I think the European Union has made that clear. Does that mean that that outcome must be attained at the beginning? No, probably not. And I think what the EU has in mind here is a sequence of steps, the ultimate outcome of which is full recognition of Kosovo by Serbia as an independent and sovereign state. I'm confident that we will get there, and I think that now is the time to really begin to get in the car and head down that road. The last year or so has provided both rays of light and serious moments of darkness. I think the fact that NATO discussed the Western Balkans at the top of its agenda in Brussels this week should give the region a certain amount of momentum to get on with making tough compromises and tough decisions. When you are mentioning compromises and the tough decision, but both leaders are somehow reluctant in compromising. One on one side in creating the association, on the other side, the other one not recognizing de facto Kosovo. So how to balance these two very distant approaches between two of them? Well, you know, the reluctance of both sides to jump into the deep end of the pool, if you will, is understandable. And that's because in Kosovo, in part because of history and in part because of concern
about sovereignty and how an association of Serb municipalities would be balanced with the authority of the central government in Pristina, how the relationship between ethnic Albanians and ethnic Serbs would evolve. These are all real pressing questions. They need to be engaged. And on the other side, in Belgrade, in Serbia, there is a lot of historical baggage there. It's difficult for Serbs to come to terms with the fact that Kosovo is on the path to full sovereignty and independence. So it takes time for leaders to move their populations in the right direction. But as I have said previously, I think this is the best chance the two parties have ever seen. And I think that it would be a tragic mistake for them not to seize the moment. Are they having still time to seize this moment? They do have time. And I think in some ways what NATO has decided to do is to buy more time by putting a larger NATO presence, by making clear that NATO is determined to get Kosovo and Serbia across the finish line, determined to make sure that Republika Srpska doesn't secede from Bosnia and Herzegovina and plunge that part of the Balkans back into its dark history. So yes, there is time, but there is also urgency. And that's why I think we need to get away from the violence, the tension, the provocative moves that both sides have taken over the last year or so to get back and pursue forward momentum. As we have been speaking about the association, I will quote you once again. The parties must be at the table and create the plan, a form of autonomy without threatening the integrity and sovereignty of Kosovo state institutions. But exactly the word autonomy is the sensitive issue for Kosovars and for Kosovo leadership. So how do you think that Kosovars would accept this, let me say, wording? Well, you know, autonomy takes very different forms. If you look around the world, whether it's in Canada, where you have Quebecois, in Spain, Catalans and Basques, in Belgium, Flemish, French speakers, in Malaysia, different ethnic minorities. There are lots of different formulas that have succeeded in bringing stability to countries that are multi-ethnic. What formula the situation in Kosovo is conducive to, what brand of autonomy or self-governance, what level of self-governance emerges, that's really the devil in the details. That is up to the leadership in Belgrade and Kosovo to figure out. But we know from history, we know from looking around the world that these kinds of compromises work. It's now over to the diplomats to sit down at the table and do the hard work to find a formula that both Kosovo and Serbia can live with. As you are mentioning diplomats to sit down around the table, let me ask you, what should the EU and the US do now in this situation to push forward the solution between Kosovo and Serbia? You know, I think the carrots and sticks analogy is the best one, and that the US and the EU need to hold out the positive, prosperous, secure future that comes with making tough decisions and normalizing relations. And they also need to make clear that if those tough decisions and compromises aren't made, there will be costs. The EU and the US will keep their distance from Kosovo and Serbia. They may suspend various kinds of military and economic cooperation. And I think that one of the strongest sources of leverage that the EU has is to say, you want to join Europe?
You want to anchor yourselves in Atlantic institutions that enjoy the security, the prosperity, the prosperous civil society that comes with that outcome. You have some hard decisions to make. That is a very powerful source of leverage. We've seen it exercised across Central and Eastern Europe to good effect. It seems that you are very optimistic. Can you tell me where do you base your optimism that Kosovo and Serbia will finally find the last peace solution? I'm optimistic, number one, because we've seen this experiment work in many other parts of Europe. Yes, the Western Balkans have lagged behind and have suffered more bloodshed and division than other parts of Europe after the end of communism and the fall of the Berlin Wall. But I'm confident that piece by piece, the Western Balkans are fitting into that broader puzzle. And it's also important to keep in mind that the Western Balkans are in a good neighborhood. They are surrounded by EU and NATO members. They are cheek by jowl with the anchor of Western society. I would be less optimistic about Central Asia, about the Caucasus, about areas of the world that aren't in the same good neighborhood. But geography and proximity still matter, and that's why in the end of the day, I'm optimistic that Kosovo and Serbia will find their way to normalization and full integration into the Atlantic community. Charles Kopchan, thank you very much indeed, sir, for being today with me at the program Click of Radio Television 21. My pleasure to join with you. Enjoyed the conversation. Pra kjo është ajo që thot profesori Charles Kopchan në bisedën për Radiotelevizioni 21. Një njerëz shumë i mirë i rrethanave, qofshin ato të sigurisë dhe politike. Shumë optimist i madh. i madh. Tani, po e ndajmë këtë bisedë sonte në dy pjesë, ta quaj kështu. E para le të fokusohemi te çështja e sigurisë. Ka patur takime të NATO-s, të ministrave të jashtë mbrojtjes, të jashtëm, në fakt vendevantare të NATO-s, ka qenë edhe sekretari amerikan i shtetit, Antony Blinken, është folur kryesisht për çështjen e stabilitetit në Ballkan në përgjithësi. Pra ka shqetësime të thella për sigurinë në Ballkan. Luli. Po ka. Në me thonë takimi i Këshillit të NATO-s, pra në nivel të ministrave të jashtëm, ka pas pikën e pare, ka pas Ukrainën, të dytën e ka pas Ballkanin. Edhe përsa i përket Ballkanit, është, si me thonë, është vënë pa rreziqet e sigurisë cilat janë shfaqur kohët e fundit, po ashtu edhe rritja e prezencës së NATO-s në Kosovë, e cila duhet të kalojë në një nivel tjetër. Tash pritet që misioni i KFOR-it në Kosovë të ketë dikun 5.000 trupa. Do me thonë, kemi rritje për 1.000 trupa do të kemi brenda këtij viti. Edhe kjo të regon praktikisht edhe seriozitetin e situatës në Kosovë dhe rreziqet cilat ajo po ballafaqohet tani, sepse rritja për 25% e trupave të NATO-s nuk është një rritje e vogël. Po ashtu është diskutuar edhe situata në Bosnë e Hercegovinë, ku momentalisht misionin e ka EUFOR-i, mirë po NATO-ja ka dhënë sinjale që nëse duhet edhe ky mision do të forcohet me trupa për mos ta lejuar destabilizimin e situatës në Bosnë. Edhe këtu jemi në një situatë pra cila destabilizimi i situatës në këto dy vende ka një qendër, ajo është Serbia, se Serbia i ka pejt në duart e destabilizimit. Normalisht nëse edhe faktorët në Kosovë në këtë rast nuk bëjnë ndonjë gabim në menaxhimin e situatës së sigurisë në veri të vendit në rast se shfaqen kriza të reja. Edhe është interesante që edhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s 2-3 ditë më parë në mos gabofsha
bëri të qartë për herë të parë atë që NATO që nuk e ka përsëritur kvori për një kohë të gjatë, që ky mision është mision i zbatimit të paqes, nuk është mision i ruajtjes së paqes, edhe kushdo që bën veprime të patolerueshme në veri do të ballafaqohet me NATO-n. Nuk është dhënë gishti sakt, nuk është bënë asnjë rënon, mirë po e ka treguar seriozitetin me cilën tani NATO-ja e ka marrë situatën e veri. Veprimet e NATO-s do të jenë shumë më të forta dhe më të drejtë për drejta se sa në rastin sikur ishte gjatë tërë vitit kur kemi pas trazira në veri. Absolutisht po. Edhe ky është mesazhi i NATO, sepse në këtë moment kur siguria evropiane edhe rendi botror po varet nga rezultati i luftës në Ukrainë, nuk ka luks të hapjes së konflikteve të reja në Ballkan për shkak të tekave të ndryshme që mund t'i ketë dikush, apo për shkak të planeve ogurzeza që dikush dëshiron t'i vë në zbatim. Do t'i kisha dashur të kthejmë edhe një momente Bosnia-Hercegovina. Republika Sërbe e ka të ndaluar ndarjen nga Bosna me rezolutën e Këshillit Sigurimit të vitit 1992, po ashtu edhe drejta ndërkombëtare nuk e lejon ndarjen e saj, meqense është një vend që është krijuar, domethënë një entitet shtetëror si produkti i gjenocidit. Edhe do me thonë këte dodiku mund të shkaktoj problem të madh duke tentuar që të krijoj një shtetës të panjohur, mirë po kjo përpjekje ti mund të përfundon në konflikte etnike cilat mund çojnë në gjakderdhje në Bosne, mirë po Republika Srpska nuk ka kurfar shanse legale që të ndahet nga Bosna e Hercegovina, mirë po mund të krijoj probleme. E këto probleme pikërisht po i duhen Rusisë, cilat fort mirë i sqaroi edhe profesori Kapçan. Mirë, Lule përmendi dhe zoti Kapçan e përmendi faktin që ka përpjekje të Rusisë për të destabilizuar rajonin. Pra kjo që kemi pa dhe që shohim sot, ka të bëjmë me rëtanat që po mundohet Rusia të krijoj në Ballkan. Takimi i sotëm i ministrave të jashtëm të shteteve anëtare të NATO-s në Bruksel, në pikpamjen time, është më tepër i afirmim i mesazhit të qartë për Ukrainën fillimisht dhe në përgjithësi për Ballkanin perëndimor pas dy momenteve. Pas shqetësimeve në Kiev për rënien në hije të agresionit rus në Ukrainë si pasojë e fokusimit të vëmendjes ndërkombëtare në lindje të mesme dhe pas paralajmërimeve shqetësuese për atë që nënkupton interes strategjik të Vladimir Putinit për ta përshpejtu një qasje të domosdoshme për ulje në tryezë të bisedimeve sa i përket kushteve të paqes. Në këtë kuptim mendoj që prania e sekretarit Blinken në Bruksel, mesazhet e tij të forta në mbështetje të Ukrainës, rikonfirmimi nga ana e të gjitha aleatëve, siç thaj, për mbështetjen e pa dyshimt për Ukrainën, në kuptim të moslënies së asnjë dileme, në qoftë se mund të bëhet fjalë për ndonjë realizim të qëllimeve politike të Rusisë në Ukrainë, dhe në anën tjetër, fokusi i këtij takimi në Ballkan dhe në veçanti në rastin e konfliktit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, besoj që kontekstualizohet edhe në një takim tjetër të rëndësishëm nesër në Shkup, në kuadër të Këshillit Ministror të OSBE-s, ku gjithashtu Blinken është, për shkak se ose duhet të rikonsolidohet roli i OSBE-s si organizat e sigurisë dhe demokracisë,
ose vihet në pikpyetje e ardhmja e kësaj organizate me Rusin brenda. Pra Rusia si shtet antar ka bërë shkeljen më brutale të rregullave, parimeve dhe të aktit final të Helsinkit. Dhe mbi këtë bazë jam i sigurt që ka veç dy opsione. O duhet të përshpejtohet shkuarja drejt tavolinës për zgjidhje që do të nënkuptonin tërheqjen e Rusisë nga Ukraina, që do të nënkuptonin uljen e ambicjeve të Dodikut në Bosnjë dhe pushimin e arsyeve provokuese për ta ndezë një konflikt në veri të Kosovës, ose s'ka kuptim ose bëjë janë të ardhmen. E përmende ose bëjë takimin në Shkup, i cili do të mbahet, është hera parë që në një farë forme janë heqë sankcionet për një moment caktuar për ministrin e jashtëm rus Lavrov, por ka një element që njohësit e rrethanave përmendin dhe ata të cilët janë të drejt për drejt të lidhur me punën e OSBE-s, fakti i marrjes së presidencës Radës. Domethënë, esenca është që Rusia ka vënë veto për Estoni. Ose po fiton, ndoshta. Tani, me qenë se po flasim pikërisht për këtë fakt dhe për çështjet që kanë të bëjnë, Rusia megjithatë ka patur një fuqi brenda OSBE-s që ta pengoj një element brenda sajna që të funksionojë si një organizatë në tërësi. Tani shqetësimet e opinionit publik dhe të studiuesve besoj që kanë konsistuar në një rënje të unitetit të aleatëve të NATO-s kërshi sfidës që paraqet agresioni rus në Ukrainë. Arber. Mirë, po në anën tjetër, në qoftë se i referohemi deklaratave të sotme të zotit Blinken, unë duhet besoj që në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të ketë lëkundje nga mbrojtja e parimeve dhe kësaj infrastrukture mbi të cilën funksionon sot krejt Evropa dhe Ballkani Perëndimor. Çka dua të them me këtë? Mirëmbajtjen e marrëveshjes së Daytonit dhe mirëmbajtjen e rrethanave të reja gjeopolitike me Republikën e Kosovës në Ballkanin Perëndimor. Në qoftë se nuk do të ishte roli i pazëvendësueshëm i SBA-ve në këtë proces, natyrisht që ambicjet e Moskës janë tjera. Pra, cilat janë ambicjet e Moskës? Ndoshta për ta sfiduar këtë fotografit sotme të hartës politike të Ballkanit Perëndimor dhe për të krijuar realitetet të reja që do t'i konvenonin asaj edhe në apetitet në Ukrainë, edhe në apetitet e saj për të shtrirë ndikimin më tutje në Ballkan me qëllim të përmbushjes së interesave të saj strategjike për mbizotrim në ujërat e ngrohta të Mesdhënit. Qartë. Mirë, Luli, duhet që të pyes, kisha edhe të njëjtën pyetje për zotin Kapçan për çështjen e vendosjes. NATO tha që do ta vendosë një trup të saj në Ballkan, posaçërisht në Kosovë, që do të jetë me një afat më të gjatë. Por tani esenca është, nëse ky afat më i gjatë e pengon në një farë forme edhe zhvillimin e forcave të brendshme apo përgjegjësinë e, po themi, të forcës së sigurisë Kosovës, marrjen e përgjegjësive më të mëdha, të zhvillimit të kapaciteteve të saj. A ka mundësi që kjo forcë në një farë forme të vendoset në Kosovë për një afat më të gjatë, edhe pse mund të ketë më shumë se 20 sa vjetë që është këtu, këfori me forcat e NATO-s. Dhe në anën tjetër, të mos bëhen hapa konkret drejt, po them, fuqizimit të FSK-s në Kosovë. Unë nuk besoj që e pengon. Larg asaj, ne nuk do të harrojmë që Gjermania ka qenë në një regjim të themi okupues deri në vitin 1990, pa realisht ka pas forca okupuese brenda. Pra po flasim për forcat, po flasim për Gjermaninë perëndimore, po edhe lindorën. Në Gjermaninë perëndimore pra i kemi pas trupat amerikane, britaneze dhe franceze, edhe nikosisht është zhvillu ushtria gjermane, është bile dhe një ushtri shumë e fortë në rrethanat e luftës së ftohtë. Edhe do me thonë është i mundshëm ky bashkëveprim, edhe nuk besoj që prezenca e NATO-s i krijon problem zhvillimit të FSK-s, përkundrazi mundëson FSK-s që të ketë një zhvillim më komod, duke pasur brenda
edhe një forcë e cila praktikisht në një formë ose në formën tjetër në aspekt të sigurisë, pothuajse Kosova bëhet sikur edhe është momentalisht, siç po e shohim, gati pothuajse me prezencë të sigurisë, ka një siguri pothuajse si çdo antar i cili është vendi i NATO-s. Edhe për këtë arsye, unë nuk mendoj që kjo krijon ndonjë pengesë, përkundrazi do të jetë ndihmës për zhvillimin e FSK-s. FSK-ja do të ketë mundësi që të zhvillohet shumë më tepër në këtë kuadër prej momentit kur 4 vendet mosnjose të NATO-s do ta njohin Kosovën, atëherë në atë moment nuk do të ketë kurfar probleme edhe për sa i përket do me thonë hyrjes së Kosovës në partneritetin për paqë, trupat e NATO-s mund të qëndrojnë këtu edhe derisa të hynë Kosova në NATO, po edhe pas hyrjes në NATO me ndonjë mandat tjetër prej asaj që e ka sot. Mirë, të përmendë faktin se tani bëhen 5.000 trupat NATO-s në Kosovë, nuk është pak të quajnë numër madh për të ruajtur paqen dhe sigurinë, kur bëhet fjalë vetëm për pjesën veriore të Kosovës, meqenëse se pjesa tjetër e Kosovës nuk ka patur tendenca shumë të mëdha të destabilizimit. Mirë, po kjo nuk përjashton edhe mundësinë e përhapjes së krizës në pjesë të tjera të Kosovës. Që nuk kupton? Që nuk kupton, ne për shembull i kemi pas ngjarjet e marsit të 2004-s, nëse Serbia shkon në anë të gabuar, ne e kemi një kufi shumë të gjatë me Serbinë, kështu që këto forca janë tamam, do me thonë është një minimum është një minimum i asaj për ta plotësuar nevojat e sigurisë Kosovës për situata komplekse. Mirë, bene, kjo nuk kupton që Serbia nuk e ka kryer, po them ashtu, krejt misionin e saj çfarë kishte paramenduar me 24 shtator. Jemi ende përballë një... Absolutisht jo, mirë po unë nuk e ndoj pikpamjen që Serbia realisht përgatitet për një operacion ushtarak kundër Kosovës. Natyrisht kam qenë dhe jam prej atyre që besoj se qasja e gabuar e qeverisë tonë në problemin e veriut është pa me shqetësim dhe ka qutë një përshkallëzim që mund të paraqes kërcënim politik si zgjidhje e cila po kërkohet tani nga ana e aleatëve, mirë po në anën tjetër padyshim që kam prit që për shkak të qasjes e cila vazhdimisht është interpretuar nga ana e Serbisë si qasje brutale, si është artikulu prej tyre, që i cënon të drejtat e serbëve dhe e rrezikon qenësinë e popullatës serbe në veri të Kosovës, është kriju një mos kritike që normalisht i ka hedh ata në një aksion tjetër me tentimin për të krijuar një realitet të ri, pra për të imponuar një zgjidhje e cila është secesioniste në thelb, sepse ne e kemi thënë disa herë dhe natyrisht apetitet e Serbisë janë ekspansioniste dhe jo të një zgjidhjeje e cila do të nënkuptonte brengën e Serbisë për fatin e qytetarëve serb në Republikën e Kosovës. Pra, Beogradi vazhdon të kalkuloj me aneksimin e veriut Kosovës, jo në tërsi të Kosovës, jo të rikthimit në Kosovë, si që ka qenë para luftës, por aneksimi dhe ambicjet e saj konsistojnë në një imponimin e një zgjidhje që do të bënte ibrin kufirin midis Kosovës dhe Serbisë, e për këtë gjë besoj që edhe mesazhet politike që vinë prej NATO-s, edhe rritja e pranisë së NATO-s, është mesazhi më i qartë për Beogradin që të mos guxoj të lëviz në këtë drejtim. Por, duke mos guxuar të lëviz në këtë drejtim, natyrisht unë kam frikë që Beogradi fiton terren për të na sfidu me zgjidhjet për të cilat po na kërkojnë për çdo ditë aleatët e që lidhen me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Asociacionin do të vëmë në ndërkohë, tash njerë për krym pjesën që ka të bëjë me çështjet e sigurisë. Tani
Sfidimi, Luli e përmendi që nuk ka të bëjë vetëm me pjesën veriore, është rritja e forcave të NATO-s është më gjërësisht se sa vetëm një pjesë e Kosovës. Tani sfidimi mund të ndodhë në një situatë caktuar pas 17 dhjetorit kur marrën zgjedhjet në Serbi, presim që mund të ketë përpjekje të reja për destabilizim? E para kjo gjendje në të cilën jemi tani dhe në të cilën është veriu nuk do duhet vazhdonte. Unë besoj që kjo situatë nuk rri e qetë, veç përkeqësohet. Në kuptim të detyrave të shtetit, ka rshi një pjesë të rëndësishme të teritorit tonë, si vend, dhe të qytetarëve tonë, që janë qytetarët serbë në veri. Dhe e dyta, unë edhe njerë po e theksoj, e përjashtoj. Çfarë do plani të një sulmi ushtarak të Serbisë ndaj Kosovës, mirë po nuk i përjashtoj. Sulmet të cilat do të tentonin me shkaktu destabilizim me qëllim të përfitimit politik nga ana e Serbisë që të detyronte na detyronte pastaj të shkojmë te një zgjidhje më radikale që do të ishte fatale për Kosovën. E qartë, Luli më thuaj, pse nuk arritën as Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe as Bashkimi Evropian që ta qetësojnë situatën me ato marrëveshjet që u arritën në Bruxelles dhe në orë. Duket sikur që të dyja veprimet, që të dy ta quajmë marrëveshjet, edhe ajo e Bruxellit, edhe aneks marrëveshja nxitën një valë për shkallëzimesh në Kosovë. Nuk ishin vetëm targët, nuk ishin vetëm kartat e identitetit, kishte shumë çka brenda kësaj periudhe kur ndodhi dhe marrëveshja nuk solli paqe, solli më shumë dhunë. Po kjo pse, unë mendoj që problemi qëndron të palë cilët i kam pranuar këto marrëveshje duke i refuzuar, është një farë lloj absurde me cilën jemi duke u ballafaqu. Pajtohemi që të mos pajtohemi. Jo, dhe më shumë pajtohemi për një marrëveshje edhe refuzojmë njëkohësisht. Po do të thonë që ashtera palë nuk ka dashur marrëveshje. Jo, realisht jo. Pajtohemi se po na thuhet, por në fakt s'do ta bëjmë. Po nuk janë, unë realisht mendoj që asnjë nga palë nuk pedon këtë marrëveshje. Serbia besoj që nuk është e interesuar në bamjen e asociacionit, ka tjera ide për këtë punë. Ajo është interesuar që dështoj kjo punë e bamjes së asociacionit, të cilës ne po i shërbejmë, sepse dëshiron që ta kthej këtë çështje në bazë të mendimit tim tek opsioni i ndryshimit të kufive, edhe duke edhe për këtë arsye edhe i ka shpallur zgjedhje tani, sepse dëshiron të përfitoj në kohë. Jam i bindur që Serbia s'do ta krijojë qeverinë në 4-5 muaj e ardhshme, atëherë do të vinë zgjedhjet evropiane dhe kështu dhe pastaj zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe tash jemi në pikën kritike, edhe unë mendoj që trupat e NATO-s pikërisht janë rritani, ndoshta do të rriten edhe më tepër për ta ruajtur gjendjen e status quo-s në këto lëvizjet më dha, cilat priten të ndodhin vitin e ardhshëm në Evropë po dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe për këtë arsye, pra puna qëndron këtu. Në anën tjetër, edhe Kosova nuk po tregon ndonjë vullnet në bëmjen e asociacionit, po insiston në nënshkrim për asociacionin. Unë mendoj që kjo është kërkesë absurde, nënshkrimi i marrëveshjes së asociacionit, sepse insistimi është për marrëveshjen në pako, jo veç për asociacionin. Nuk e di unë çfarë insistimi është, po ashtu po trumbetohet. Edhe sepse nëse marrëveshja asociacionit pra e kemi, kjo ka të bëj që ne pëdojna me nënshkru me Serbin për një akt të mbrendshëm të Kosovës, për rregullimin e mbrendshëm të Kosovës se si do duket. Edhe ne e dim edhe se çfarë ka thonë gjykata do me thonë edhe marrëveshja 2015-s, që statuti pasi të kaloj në qeveri duhet të dërgohet në gjykatën kushtetuese, edhe ne jemi duke bas hapin e parë. Para se të analizojmë këtë çështje, duhet që më ke ngrit dy gjëra. Qysh sërish? Unë e thash që duhet dërgohet. Në çfarë do varianti duhet të dërgohet sërish? Do të thonë nuk ka Qysh sërish? Për verifikim në gjykatën kushtetuese. Unë e thash që deri në shkruan qeveria, kalon në qeveri, shkon në gjykatë kushtetuese. Çka ka pa qartë këtu? Jo, e përmendet që nënshkruhet një marrëveshje për rendin, formën e rregullimit shtetëror të Kosovës, që
nuk mundet këtë të bëjë. Asociacioni nuk ka nevojt në shkrut, pa jo ka të bëjë me rendin e mbrendshëm. Pajtohem, prandaj thash që insistimi i qeverisë është tek nënshkrimi i marrëveshjeve në paketë. Marrëveshjes bazike, aneksit të ohrit dhe asociacioni brenda si mekanizmi adekuat për vetë menaxhimin, siç ka thënë qeveria. Ne kemi edhe një problem tjetër, sepse marrëveshja e përgjithshme e dallon për një arsye dallon për sa i përket me asociacionin. Sepse asociacioni është obligim ligjor i Kosovës që nga viti 2013 edhe 15. Mirë. Edhe këtu qëndron puna. Krejt bota po na thot filloni me asociacionin, na kemi lidh kom, s'dojna me ecë përpara. Po, veç është pjesë edhe e marrëveshjes. Ajo është pjesë e cila është pjesë edhe e marrëveshjes, po është edhe pjesë e një marrëveshje që është ligj në Kosovë, actually. Është e vërtet, po në një shtat ku qeveria për me e shmang emërtimin bizar të Zajednicës. Po, në kuptim të... që është bizar të Zajednicës? Sepse ka qenë kauza politike e lëvizjes vetëvendosje për vitet të tëra. Në aspektin legal ajo s'ka lidhje. E ka përmend krijimin e një mekanizmi adekuat për vetë menaxhimin e komunitetit serb në Kosovë dhe asociacionin këtë rast është veç instrumenti që e formson qatë mekanizm të vetë menaxhimit. Krejt bota neve, që ka thot qeveria Kosovës besomni, është totalisht irrelevante. Neve krejt bota po na thot, tu e për fillu, prej Stoltenbergut, Blinkenit, e krejt dyjeja, jonë që unë kom për thot, filloni me zbatim të asociacionit, na po bojmë hajgare, po thojmë jo kështu, jo ashtu. Puna o shumë e qartë, kjo është obligim ligjor i Kosovës. Edhe na duhet me fillu, duhet po kërkot prej neve me bo hapin e parë. Edhe ne nëse nuk e bëjmë hapin e parë, kemi me u konsideru si palë destruktive, edhe kena, po qysh jo? Jo, zëtë i bezi, me gjitha të prej Shteteve të Bashkuarat Amerikës, Stoltenbergut e të gjithë me radhë, gjithashtu i thonë edhe Vučićit që duhet lëviz në drejtim të njojës Kosovës, por Beogradis lëviz. Jo. Lexoje fort mirë deklaratën e Stoltenbergut. Ja, du me Absolutisht. Lexoje. Jo, po lexoje, po mos flasim me hanë. Jo, se i përket fillimit të themelimit të asociacionit, është pak, besoj është pak më... Deklaratën e Stoltenbergut, du me thënë kështu. Drafti i asociacionit është një rrugë përpara që të gjendet një zgjidhje e të bëhet përparim në dialog. Mesazhi është i qartë që Prishtina Beogradi të angazhohen në frymë të mirë në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Kosova është shembull se si NATO e BE-ja po punojnë ngushtë së bashku. BE-ja është duke drejtuar angazhimin diplomatik e ne jemi prezent me mira trupa në terren. Edhe çka ka kontradiktore me atë që unë thash? Jo, ka kontradiktore. Me qënëse kërkun me citu zotin Stoltenberg, po e citoj atë se çfarë ka thënë. Porosia është për Kosovën që të kryet përmes një draft statutit asociacionit. Dhe zoti Kapçane ka përmend saktësisht këtë çështje kur foli për çështjen. Arbëra, asociacioni realisht është tema që po na përcjell prej më shumë se një viti tashmë, është kthy në alfën dhe omegan e krejt procesit negociatave në Bruksel, dhe absolutisht nuk pajtohem me mënyrën se si e ka trajtu qeveria Kurti pikërisht këtë temë, pajtohem që është obligim, sepse ne kemi një ligj mbi bazën e marrëveshjes 2013 ratifikuar në kuvendin e Kosovës. Mirë po në anën tjetër, sa i përket apetiteve të Beogradit, unë pa diskutim jam kundër nënshtrimit të një hegemonie që Vučići ka tentu ta diktoj në kuadër të dialogut të Brukselit. Çka dua të them me këtë? Absolutisht, qasja e gabuar që kemi ndjek në veri, ndoshta e trash zullumin sa i përket asociacionit tani, dhe ky është shqetësimi im. Mirë po në anën tjetër unë nuk jam për themelim të asociacionit nga ana e Kosovës, ndërkohë që Vučićit i lejohet të bëj loj me kret faktorët relevant perëndimit. Pra jo veç me Kosovën, po me kret fuqit kryesore të perëndimit. Dhe mbi këtë bazë, unë nuk pajtohem me situatën që e kemi aktualisht në veri, për shkak se bëhet fjalë për territorin e vendit tonë, për shkak se bëhet fjalë për qytetar të Republikës së Kosovës, që do të thotë, nuk pajtohem me faktin që atje kemi konservuar një gjendje me kryetar të cilët nuk kanë legjitimitet qytetar
për me ushtru mandatet e veta dhe nuk pajtohem me situatën ku realisht ne duhet vazhdimisht me investu në rritjen e kapaciteteve policore për me mirëmbajt rendin publik në veri. Mirë po sa i përket themelimit asociacionit, unë besoj që Kosova ka të drejt në kërkesat që këto dy obligime, që janë obligimet kryesore që dalin prej marrëveshjes bazike të Brukselit, e të cilat për fat mirë u artikuluan qartë me 21 tetor në Prishtinë dhe Beograd, duhet të ecin paralelisht. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që Beogradi duhet të filloj ta njohë realitetin e ri politik me Republikën e Kosovës në Ballkan dhe Prishtina duhet të filloj hapat e parë në drejtim të themelimit të asociacionit i cili duhet të jetë krejtësisht në përputhje me kushtetutën. A është kjo rada e sekvencimit të cilën përmendi edhe zoti Kapçan, ka sekvencim caktuar, ka Pikrisht edhe në sekvencim të regot se si duhet bëd. Sekvencim të regot që hapin e parë duhet të bëjmë ne me dekretimin e asociacionit edhe dërgimin e saj në gjykatën kushtetuese. Automatikisht... Hapin e parë kemi bërë. Cilin e ki bo hapin e parë? Pranimin e draftit të asociacionit të cilin për fatkeq publiku ende nuk e ka. Jo, se ki bo hapin e parë. Hapin e parë e bën kur e nënshkruan... Jo, të lutëm, arben mos flasin pa lidhje. Ajo aprovot momentin kur e nënshkruan, e kalon si dekret në qeveri, edhe e dërgon. Kjo është hapi i parë. Pranim e kom pranu, ajo s'kallzon kur gjo, deri sa nuk e vënon në veprim zbatimin e saj. Po, kallzon, për shkak të mesazheve agresive të Vučićit, që në takimin e Brukselit e edhe më pas, po drejt Kosovës. Po menojmë që mesazhet agresive të Vučićit na do t'i kthejmë prapa, po neve o kanë mbron NATO jamë. Po dhe do të mbron. Atër çka? Çka ka të keqe? Jo, s'ka të keqe, atër na duhet me marrë mi kry punë cilat NATO ja po thot filloni e kryni. Edhe kjo punë shumë e qartë, mere në shkruje, që ato që i kena obligim që 10 vjetë, edhe dërgojnë gjykat kushtetuese, edhe me këte fillon procesi. Po kjo nuk e bën asociacionin me njëre. Po pra? Që kjo po kërkohet. Ajo është pjesë e zbatimit në teren. Kjo është sekuencimi. Kur të bëhet kjo, Serbia mande e bën pjesën tjetër. Qashtu është e parapanë në sekuencim? Nëse kemi lezu me kujdes... A mund heq kjo, marë parasysh ato që ma them më heret, se Serbia qëllimisht i ka bërë zgjedhjet ditën 17 dhjetor për të zvarritur gjithë procesin? Shqo, kjo, din se si është kjo punë, se Kosova e bën hapin e pare dhe mundet me ndalu procesin mandi që shdon, nëse Serbia nuk e zbaton pjesën e vetë. Mirë, pra Kosova duhet të pranoj atë draft asociacion, atë draft statut të cilin e kemi parë këtu ditët e fundit? Po jone du të da pranoj gjdo sen që e ka pranue. Me merë, po flasim, po supozojmë bi bazën e ti. Po du të pranoj. Me krejt ato që i ka brenda? Me krejt ato që i ka brenda. Me ato që të zoti ka qenë se djalli vërtet fshihet në detaje? Po shiqo, ajo, kjo për mu, drafti asociacioni që na është dhanë neve që i kemi pa, nuk jo mi sigurt është aj, po flasim që është aj. Hipotetikisht, po teme që po. Hipotetikisht. I ka 2 pika kyqe cilat për mu janë shumë delikate, ndoshta cilat kërkojnë reformulim. Është pika e rezolutës 1224 edhe çështja arbitrazhit, në rast të mos marrëveshjes së asociacionit me qeverinë qendrore. Edhe praktikisht në dashnëm apo s'dashnëm me pranu, sidomos me pjesën e arbitrazhit, ku pala e tretë mandit do të bëhet BE-ja, ne de facto e kemi një lloj protektorati të BE-s për asociacionin. De facto. Sepse ai ka me qenë, ta kanë me qenë që kanë me vendosë për këtë punë. Pse ka ndodhur kjo? Pse neve na erdh puna atërin këtë ditë? Neve në ka ardhur puna atëri këtu, sepse ne si Kosovë nuk i kemi respektu vendimin e gjykatës kushtetuese për pronat e manastirit të Deçanit. Çka tregon kjo? Pa ka përmenë sot edhe ambasadori Gjerman në çështjen e Këshillit të Evropës dhe mundësisë antarësimit të Kosovës. Edhe këte... Ka ndikim ajo, po jo në këtë rast të asociacionit. Ku pedin ti që s'ka ndikim? Ku pedin, bas shkafit. E une po tregoj që ka ndikim, sepse me këtë veprim, që se ka zbatu Kosova, ka tregu një gjë, që edhe nëse gjykata kushtetuese jote,
i merë vendimet, ti nuk e zbaton, edhe në këtë rast ta ka hek ato pi dorës, e ka marrë në dorë vetë Bashkimi Evropian. Jo po, që pse s'shëndron? Sepse përveç këtij rasti që është i ndjeshëm dhe ka shkaktuar reagim qytetar në Deçan, nuk ka ndonjë vendim tjetër i cili nuk është zbatuar. Do me thona ligjit e na duhet mu zbatu në mënyrë selektive. Vendimet e gjykatës. Jo pra asociacionin në çështje politike, or përse asociacioni duhet pas pari me bo draft. Qeveria e Kosovës e ka pas për detyrë me bo draft të statutit, me që me verifikun gjykatë kushtetuese, me dekretu statutin, dhe pastaj me fillu me obat e themelimit. Këto e kemi marrë dhurat për shkak të mos zbatimit. Vendim të gjykatës kushtetuese për me interpretu marrëveshjen e vitit 2015. Në vitin 2015 gjykata kushtetuese thot që themelimi i asociacionit të bëhet mbi bazën e marrëveshjes së vitit 2013 duhet të bëhet, kurse pjesa tjetër e 2015-ës nxirren çështje të cilat kanë bëjnë me problemet dhe me shkeljen e kushtetutës në disa prej pikave të saj, të parimeve të asociacionit. E vërtet, pikave që i ka gjetë problematike në raport me kushtetutën, mirë po, në vendim të gjykatës thuhet se gjykimi i gjykatës kushtetuese nuk thot që duhet, nuk ja përcakton obligimin qeverisë. Pra, nuk e rëzon asociacionin, asociacioni është obligim, s'kemi nevoj me përsërit 100 herë këtë punë, mirë po në anën tjetër i thot qeveris, kur ta drafton statutin e asociacionit, duhesh me i pas obligativisht parasysh këto gjetjet e mia. Që kjo është konkluzioni i atij aktgjykimi. Mirë. E tash, politikisht, kur lëviz Kosova, kjo pastaj është çështje tjetër, dhe unë natyrisht nuk pajtohem me këtë pjesën që me qenë se po na thot NATO ne duhet të lëvizim me bosa më shpejt asociacionin, për shkak se realisht asociacioni është sfidë që çdo që do ta kemi nesër, por unë pajtohem që sa më shumë instrumente që do të mund të siguronin juridikisht rendin ton kushtetues për mos milon hapësirë apetiteve ndërhyrëse të Beogradit në shtetin e Kosovës, do të ishte më mirë. Kjo për një me ko me qenë sfid, dhe unë jam i bindur që ko me qenë sfid, sepse që çdo që tjetë, Beogradi ka me provu në mënyrë të vazhdueshme me e keq përdor asociacionin për qëllimet e veta politike kundrejt Kosovës. Vetëm një sekundë, në Beogradin e dim që sa vjetë. Vetëm pikën e parë, të dytë të vendimit gjykatës kushtetuese të vitit 2015, në cilën thotë se vendos të deklaroj kërkesën pranueshme, të konstatoj që asociacioni Bashkia e Komunave me Shumicë Serbe do të themelohet, siç është paraparë me marrëveshjen e parë të ratifikuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës dhe shpallur nga Presidentja e Republikës së Kosovës. Kuvendi është autoritet më i madh. Po, dëgjom. Po flas se mbi çka ka vendosur se kush, se gjykata kushtetuese, jo s'është për këtë rast për akt vendim jo. E çorbe na veç jemi të ndame pushtetit. Veç jemi të përsërit që kemi një ligj. Kosova e ka obligim asociacionin. Folëm për vendimin e gjykatës kushtetuese dhe folëm për atë se çka thotë vendimi 2015. Po, veç më duket më keq kuptove. Për te kësaj. Më duket më keq kuptove. Edhe një herë, Kosova e ka obligim asociacionin në bazë të marrëveshjes së vitit 2013. Kosova e ka obligim asociacionin në përputhje me kushtetutën sipas interpretimit të gjykatës kushtetuese. Dhe themelimi është proces politik pastaj. Këtë e thashun. Pra koha kur, natyrisht që ka të bëjë me një sfidë të madhe, për shkak se kretë kjo që po flasim, ka dalë prej një procesi që quhet dialogu i Brukselit. Apo? Dhe mos ishte Serbia, dhe mos ishte konflikti jonë me Serbin, ne nuk do të diskutonim sonte për a duhet mu bo sot, a duhet mu bo nesër asociacioni. S'do t'ishte fare në temën e ditës, sa i përket çështjeve të politikës së brendshme të Kosovës. Unë foli për sekvencimin, dhe të regoj sekvencimi se si shkon, dhe ato që ka kërku Bashkimi Evropian. Prandaj e hapa si çështje, dhe nuk fola për afatet kohore, fola për çështje. Pajtuhem, por para kësaj unë jam i bindur që ma urgjente kemi normalizimin e situatës në 4 komunat veriore të vendit. Që nuk kupton? Që nuk kupton.
skanimin e situatës sigurisë tani, sepse është çështje organeve kompetente të sigurisë. Janë këfori tani aty? Jo, edhe institucioneve tona, jo veç këfori, në kuptimin e institucioneve të inteligjencës dhe policia, ta thot fjalën e vet, dhe në qoftë se duhet të ndërmerren hapa që çojnë në drejtim të krijimit të kushteve për zgjedhje, të shpallën zgjedhjet, të kryhet një proces me pjesëmarrjen e qytetarëve serb atje dhe të kemi normalizim të jetës institucionale. Tani do një pyetje të bëj prapë me qenë se kemi të bëjmë me çështjen e sigurisë. Pra, në qoftë se kemi shtim të forcave të NATO-s në Kosovë, dhe ky shtim nënkupton shtim të forcave të NATO-s në pjesën veriore të Kosovës, përveç pjesës tjetër, a nënkupton kjo që siguria në veri tani e tutje është plotësisht në duart e forcave të NATO-s? Deri më tani jo, dhe nuk besoj që duhet të nënkuptoj patjetër, sepse nuk besoj që çon në një ndryshim të marrëdhënieve të rregulluara juridikisht midis institucioneve të Kosovës dhe misionit të KFOR-it në Kosovë në bazë rezolutës 1244. Pra, deri më sot, edhe sipas asaj që vetë thot KFOR-i, ata janë reaguesi i tretë në Republikën e Kosovës. I bjen kështu lul? Po, ata janë reaguesi i tretë, po jo për cilësi asaj se çfarë bën policia e Kosovës. Pra ata nuk i vrapojnë mbrapa policisë Kosovës, e të na ky reaguesi i tretë është ka kuptohet sikur që KFOR-i është, do me thonë, është policia, është i ullek se i vrapon mrapa, tani vrapon KFOR-i. KFOR-i se i vrapon askujt. KFOR-i praktikisht e ka marrë, si me thonë, me seriozitetin më të madh në ofrimin e sigurisë në pjesën veriore të vendit, pri rujtjes së kufirit e të poshtë. Edhe për mos me leju, do me thonë, eskalim të situatës. Në këtë periudhë, cila e përmenda pare, që po na vjen neve, që do t'jetë një farloj periudhë e status quo-s, KFOR-i e ka rritë, do me thonë, numrin e trupave të saj atje për të ofruar siguri dhe për mos me leju që situata me dal nga kontrolli. E qartë, Lulë, po çka? Shtimi i kapaciteteve të KFOR-it realisht është afirmim i një qëndrimi të qartë të NATO-s për regionin, jo veç për Kosovën. Pra, ka të bëj me një pozicion mbi bazën e vlerësimeve për sigurinë në Ballkan, përmes misionit që udhëhiqet prej NATO-s në Kosovë si pika më e ndjeshme e sigurisë, ata çojnë mesazhe të qarta politike, sidomos ndaj Beogradit, me pas kujdes në kuptim të sidomos ndaj Beogradit, për shkak se aty është burimi kryesor. Aty është burimi, po jo veç ndaj Beogradit. Mirë, kjo i bie që Kosova duhet të tregohet palë e përgjegjshme sa i përket sfidave të sigurisë. Edhe çfarë po thot Stoltenbergu? Çka po thot? Filloni me draft statut, apo jo? E shiqoni se nuk duhet, jo. E qartë është kjo që aty ka ngec problemi. Po aty ka ngec problemi. Do me thonë, unë e ty po të ofroj sigurin, pe boj këto, pe boj krejt, edhe ti po të lusë filloj e hapin e parë që ta shtensionojmë situatën, të lëvizim drejt zgjidhjes politike, sekuencimit marrëveshjes. Po, Stoltenbergu a duhet të flasë edhe me Serbin, sipas teje? Për çka me fol për Serbin? Në raport me Kosovën, në raport me obligimet që vetë Vučić i ka marrë nga procesi dialogut me Kosovën? Në sekuencim hapin e parë ki që to që duhet më bo për janës tënë. Shqetësimet e Kosovës janë të drejta në qoftë se kemi parasysh faktin që kemi të bëjmë me një qasje edhe më tutje ledhatuese ndaj Serbisë sa i përket përgjegjësisë për Bajskën. Ledhatuese ndaj Serbisë e po t'i çon trupat e veta me ecmaleve të Kosovës në përshi në përbor, me rreziku jetën e vet, edhe ti po tu qasje ledhatuese ndaj Serbisë. Është mision bre, ushtria që atë punë ka. Ka me shku me kry misione. E ka për vendin e vet, jo po jo me çu ty me të mbrojtë. Cili është vendi i NATO-s? Cili është vendi i NATO-s? Qysh cili është vendi i NATO-s? Po s'ka, NATO është organizat, Lul, nuk është ushtrie një shtetit caktuar që vritet për atë. Jo, shumë gabim, s'vedishe NATO-ja që është funksionon. NATO-ja funksionon prej kontingenteve të ushtrive antare të NATO-s. Absolutisht po. Edhe atëhere qka? Do me thonë, ato trupat e NATO-s nuk vinë pse thot
një jukatek, do me thonë komandantit NATO-s, po shtetet antare i ofrojnë trupat e veta në bazë të kërkesës që vjen nga komandanti i NATO-s. Edhe ato mundet mos me i ofruhe. E qka ne tani duhet të dëgjojmë Stoltenbergun e ti nënshtrohemi kërkesave të ti për asociacionin? Kush më repetot nënshtrim? Qka u murë vesh këj fjallori nënshtrimit? Po së është punë e Stoltenbergut me në kalëzu shka me bo me asociacionin? Lull, nuk është punë e Stoltenbergut. Qështë është punë e Stoltenbergut për po ta ofronë sigurin? Ja, absolutisht jo. Kur NATO ja po ta ofronë sigurin? Për gabimet në menaxhim të procesit të dialogut nga qeveria Kurti. Mu i mu pajtu. Mirë po, mu pajtu me narracionin që ne qka të nga thot Stoltenbergu për shkak se ushtari ti eventualisht po e rezikon jetën Kosovë, duhet i nënshtrohemi, jo, nuk pajtohem. Sepse në fundit, ajo është në kuadrë të një misioni i cili nuk e vetë asë një shtet veç e veç. Kush më reqka e ka po e din që pa i vetë se cilin shtet s'munët asë një vendim u marë në NATO. Ushtari nuk e vetë heq. Po më ndoj ushtari ka me ardhë këtu, sepse e ka për detyr me realizu një mision për sigurin në Ballkanin Perëndimor. E ushtari cili shteti për këtë? Se cili shtet veç e veç, shteteve anëtare të NATO-s. E qka je ka thuti? Qka jo më ka thomun e ty? Do me thonë që ata ushtarët vinë për i vendeve të NATO cilat kanë ga dishmëria dhe vullnet mi pru ushtarët këtu për me rrit nivelin e sigurisë. Apo jo? A i pruni Britania madhe? Po. A i pruni Rumunia? Po. Apo i bjen edhe Gjermania? Po. Pritën edhe tjera. Qka po du me thonë? A i po të ofron të sigurin fizike. Lule, e kemi ngatru pak... Jo, se kemi ngatru... Ajo që ka unë po insistoj me thonë është kjo. Po, ti do me thonë mos ju nënshtrosë... Jo, ajo që ka unë po përpiqem me thonë është kjo. Unë nuk po thonë që ju nënshtrem. Sfidat e procesit të shtetëndërtimit Kosovës janë politike dhe janë të lidhura ngusht me aleatët tonë strategjik. Jo, si janë të lidhur ngusht nëse flasim me këtë fjallor. Në Kosovë, këfori operon në Kosovë, në bazë rezolutës 1224 dhe mirë që është aty. Pra, unë nuk jam të e relativizu rolin dhe rëndësin e misionit të NATO-s në Kosovë. Mirë po në anën tjetër, jam duke e nda procesin e sfidave politike të shtetëndërtimit si detyra të cilat me shumë lehtësi ti po thu që ne po duhet me bo asociacionin. Unë e po thonë me fillu procesin, edhe nuk po thotë vetëm... Procesi ka fillu bre? S'ka fillu procesin. Procesi ka fillu me pranimin e draftit, kjo është punë e kryme. Jo, bërshë që jem. Terin momentin, kjo po thotë filloje, që t'janë kalojën qeveri, filloje procesin. Dëgjona mujna me diskutua ka bo mirë Albin Kurti, as ka bo mirë që ka prit me apru draftin në zarf. Mirë po në anën tjetër. Procesi ka fillu. Qeveria Kurti e ka pranu draftin që kanë sjell aleatët në Prishtinë. Bas teje ka fillu, në bas bashkësis ndërkombëtare, jo se s'kish pas nevoj me ta thonë qito. Edhe Stoltenbergu nuk ta thot këto në krye veti. Kjo është qëndrim i perëndimit. Njëjt po ta thot qeveria amerikane, njëjt po ta thot qeveria gjermane. Do me thonë qeku i ki edhe pjesën politike se unalet e pjesa e sigurisë. Nuk let Stoltenbergu në krye veti, o shoqë se o sekretar general i NATO. Edhe njerë, asë njerë nuk thash unë që ne nuk duhet të bëjmë asociacionin. Unë thash veç që është çështje e kalkulimit në kohë se kur ne duhet i përgjigjemi këtij obligimi, me qëllim që ta detyrojmë pak edhe Serbin të lëviz nga pozicionet fashiste ndaj Kosovës. Që shoqë jem, na po flasim çka kërkohet prej neve në sekuencim. Nisen që na është bëhe qartë, në shkrimin s'keni me pa me sy. A na është bëhe qartë? Po. Mos kërkoni në shkrim, zbatojeni marrëveshjen. Na është bëhe qartë. Na mujna me thonë që ka dojmë, po na pëlqen, s'po na pëlqen, ata po thojnë që ata që na kanë dorë, që po t'i binë trupat që tu, po t'a mojnë sigurin tone, po thojnë, filloni zbatimin. Pa në shkrim. Unë e kisha pas shumë dëshirë, me i pas në shkrimet që aty, me qenë kjo marrëveshje... Nuk është rëndësishme, nuk është relevant, nuk është element edhe Kurti është të e... Jo, ndëgjom, është të po taktizim... Mirë po unë nuk jam ka jepi këtu qëndrime personali, me thonë, a pajtohëm unë e diçka s'pajtohëm, se qëndrimi jem këtu nuk është relevant as një fije.
që na puna jonë është këtu me analizu situatën. A pajtona une me diçka, s'pajtona, bashkur fargjidhje s'ka se na nuk jem faktor vendimars as ti as une, as kur kush në qitë studio. Po puna që ndronë këtu, pe analizojmë situatën. Neve na është bëhe qartë, që s'ka në nshkrim. U krye. Pse e keni pranu edhe në bas drejtës ndërkombëtare, edhe pa në nshkrim, kur ki thoni, është pranu e ka validitetin e njëjtë. Përsa i përkete kjo, qka po të thot përëndimi, dhe jo vetëm Stoltenbergu se kësë flet në krye veti, as kur kush nuk për Stoltenbergu qasja fjallorit në shtrusu në mendoj që është shumë e gabushme, këte po e thojnë edhe Amerika dhe Gjermania, po e thojnë fillojeni procesin. Fillimi i procesit është shumë e qartë. Duhet me kalun qeveri, mu dekretu, me të shkun gjykat kushtetuse. Kjo nuk nënkupton themelim të asociacionit. Kjo nënkupton fillim të procesit të bamjes së asociacionit. Atëre të bëjnë një pyetje lull. Pse drafti është pëmbahet fshet? Për këto pyte Albin Kurtin. Jo, Albin Kurtin, jam falë. Pyte Lajçakun, pyte ndërmjetësit, sepse ata kanë kërku që të mbahet fshet. Jo, Albini po thot, ata le të bojnë publik. Më falë, as Vučići se ka po publik. Jo. Edhe aje ka drafti. Jo, po pse kësë pe bojnë publik? Sepse drafti është i pa finalizuar, prandaj. Okej, drafti... Dhe nuk ka që shqohet në gjykat kushtetuse, diçka e pa finalizuar. Jo, ka dalje. Ku pe dim na, a është i finalizum apo jo? Po mirë, me vetë faktin që dokumentin bëhet sekret, pra nga ndërmjetësi, të regon që ende nuk kemi të bëjmë me një dokument final, i cili ka me na dalë kështu në publik, edhe me thonë, po, që ky është drafti të cilin kemi me qunë gjykat kushtetuse. Kështu ma thot logika jam. Nuk ka logik tjetër. Dhe në qofë se drafti është jo final, e po mbahet në cirtar, e din veç Albin Kurti edhe Vučići, qëfar logike ne mund të lëvizim në përmbushjet kërkesave Stoltenbergut, si që po i referonim. Në qëfar logike, thot Stoltenbergu, që filloni me lëviz me draftin e statutit, nëse draftin nuk është i pa përfundu. Kalzom, ti mu që ta kalzom. Ku e di? Po që, vazhdojnë Po jo më falë, ku është drafti, po të pësë? Jo, draftin e kanë. Po kjo nuk ka folë pa lidhje. Stoltenbergu po fletë për draft asociacionit. Drafti asociacionit është një rrugë për para që gjendet një zgjidhje e të bëtë të Absolutisht e ka konfirmu edhe ambasadori Amerikan Prishtinë. Me une po lexoj ata... E ka konfirmu me garancit që ne ka dhenë publikisht që drafti do tjetë në përputhje të plot me kushtetutën. E ka konfirmu edhe ambasadori Amerikan. Problemi është kë, në qofë se gjithë shka është e kryer, me 21 tetor në Prishtinë ka ardhur drafti. Me 21 tetor në Beograd, Vučići i është thënë çka nënkupton zbatimi i marrëveshjes. I është thënë tekstualisht nënkupton juën de facto të Kosovës. Dhe në qoftë se në takimin pasues në Bruksel, Vučići thotë nuk e njoh kur Kosovën. Cila është kundërpërgjigja e aleatëve tonë ndaj kësaj gjuhë të Vučićit? Cila ka qenë kundërpërgjigja? Pra, ideja është që Prishtina ka lëviz. Unë fare nuk pajtohem me faktin që kryeministri Kurti ka prit aleatët tonë me na pru draftin në Prishtinë. Unë kam insistu që qeveria jonë të draftojnë përputhje me kërkesat e aleatëve, të draftoj vetë statutin e Asociacionit Komunave me Shumicë Serbe. Për shkak se logjika e thotë kështu, është një obligim që rrjedh prej marrëveshjes dhe që është obligim ligjor i Republikës Kosovës, pavarësisht Beogradit. E besojmë ato që ka thënë presidenti Vučić? Presidenti Vučić thot është e njoftë në skenën politike në Serbi që diçka tjetër flet brenda dhe diçka tjetër thot jashtë, ose diçka tjetër thot për opinionin ndërkombëtar dhe diçka tjetër për opinionin e brendshëm. Ne harrojmë edhe një gjë tjetër që është shumë indikative për Kosovën, Orbër, ajo që ka të bëjë me diskursin e aleatëve tonë gjithashtu karshi Serbisë sa i përket përgjegjësisë përballëske. Dhe jemi në një situatë kur realisht ish dasht që të paktën të insistohet në një hetim të pavarur të përgjegjësisë së Serbisë sa i përket sulmit në Bajs. Ato ja lëm edhe EULEX-it, ja lëm edhe KFOR-it, ja lëm edhe Bashkimit Evropian, por unë po të citoj zonjën von der Leyen, që është presidente e Komisionit Evropian, dhe që ja bëri të qartë edhe Beogradit, me qenë se po flasim për qartësimin e krejt kësaj pune, edhe Beogradit
në takimin që kishte me presidentin Vučić se ka obligime. Dhe obligimet e presidentit Vučić dhe të Serbisë lidhen me njohjen e dokumenteve dhe me të institucioneve të Kosovës që i bjen një njohje de facto e Kosovës. Pra thjesht... Ka dhe elemente tjera, jo veç kaq. Po, mirë, këto janë elementet që u ndërlidhen me këtë çështje. Po, unë kam një pyetje tjetër që ndërlidhet edhe me këtë çështje. Atëherë, neve po flasim për ato që bëhet në raport me Serbinë dhe në raport me ato që është marrëveshja bazë ose bazike, si është quajtur. Po në fakt, a lëviz 5 evropiane dhe 4 e NATO-s nga një qëndrim që ka rigjid ndaj Kosovës në momentin që fillon edhe ky zbatim? A mund të pritet që mund të ketë një lëvizje të tillë? Ndryshim pozicioni, jo, absolutisht jo. Dhe është naive me prit në Prishtinë që po janë ndroj mendjen Amerikës. Të shti mos ta shtrojmë kështu muhabetin. Është kalkulimi taktik i hapave që edhe mund t'jenë koordinuar jashtë syve të publikut. Dhe përmbushja e detyrimeve që po na thuhen për ditë. Janë dy gjëra që nuk duhet ta përjashtojnë njëra tjetrën, Orbër. Dhe nuk duhet ta lexojmë kështu situatën. Sepse unë jam i bindur që nuk guxojmë me pas deri në çat shkallë marrëzi të tillë, so vërtet të mos ketë një logjik dhe një reflektim të përgjegjësive të institucioneve të Kosovës sa i përket detyrave që kemi karshi aleatëve. Dhe tani, pse kemi ardhur deri këtu dhe pse Kosova është fut në masa ndëshkuese të Bashkimit Evropian, kemi folur shpesh. Mos përsëritemi. Pra janë thjesht politikat gabuara që jo vetëm që na kanë çuar në masa ndëshkuese me pasoja të rënda, sidomos në vitin e ardhshëm e në periudhën pasuese, por unë kam ndronë që pikërisht këto politikat gabuara do të arrisin koston edhe sa i përket autonomisë për të cilën foli Kapçën në intervistën që sapo ndoqëm fillim. Po flasim ma për vetë menaxhim, po flasim për autonomi. Jo, autonomia është nocion që mund të ketë interpretime të ndryshme, e unë nuk kisha dashur që tani ato shembujt që i mori Kapçën ti kontekstualizojmë në rastin tonë se nuk i bin tamam, e për ndryshe mendoj që insistimi jonë duhet të ngelet e autonomia kulturore për komunitetin serb në Kosovë. Zoti Kapçën kishte një autonomi e cila do të përshtatej Kosovës, rrethanave në Kosovë. Do të përshtatej Kosovës, po ai na solli disa shembuj të ndryshëm në botë. Luli. Do të falem edhe unë pyeta edhe për punën, a mundet një situatë të këtil, në qofse në situatën më pozitive të quaj, të ketë lëvizje dhe të Bashkimit Evropian, të ketë lëvizje të 5 vendeve të Bashkimit Evropian, të ketë lëvizje të 4 vendeve të NATO që nuk e ka njoft Kosovën. Ka diçka që mund të ndërlidhet me këtë proces? Në situatën hipotetikisht më pozitive po flas. Unë nuk mendoj që do të ketë lëvizje pa u zbatuar kjo marrëveshje. Po që ka është edhe më rëndësishme, edhe Kosova nuk do të ketë shansë që të hyjë në Këshillin e Evropës pa u zbatu marrëveshja. Kështu që rrugët e... kemi mbet vetëm i liberalizim vizave? Vetëm i liberalizim vizave. Nëse zbatohet marrëveshja në të nësi, nuk e di sa ko do të merë, nuk muj me dhënë projekcionit të tilla, duke pas parasysh se edhe dinamikën e vitit të ashëm. Unë mendoj që në rast se zbatohet krejt marrëveshja me sukses nga të dyja palët, në rastin themi kështu më të mirë mund të lëviz Greqia, Slovakia me qeverinë e re të kryeministrit Fico nuk besoj që mund të lëviz, ndoshta mund të lëviz në rrethana kur të një presionit jashtëzakonshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, cilën nëse rrethanat i krijojnë mundësitë dhe mund të bëhet në si përgjithësi ndaj këtyre vendeve, ndaj po flasim ndaj sigurisë në Ballkan. Situata në Spanjë është mjaft e komplikume. Tani ata e kanë marrë në kryeministri Sanchez
do të merë në koalicion edhe partinë e Puigdemondit, pra që njeriu i cili ndjekët nga drejtësia spanjolle. Unë dikush këte interpreton si rrethon të volitshme, unë nuk e interpretoj si rrethon të volitshme për aq sa e njoh politikën spanjolle, sepse do t'ishte një kafshat e madhe për Sanchezin që edhe ta ketë Puigdemondin mrena në qeveri dhe njëkohësisht ta njeh Kosovën. Kështu që, si të themi, në rastin më të mirë do të ketë lëvizje nga Greqia, edhe Kosova do të hyjë në Këshillin e Evropës, edhe kjo kur zbatohet marrëveshja në tërësi. E zbatimi marrëveshjes në tërësi ka edhe pika tjera cilat duhet arrihet marrëveshje, pikë tjetër kritike do të jetë statusi i kishës ortodokse serbe në Kosovë, edhe ajo do të merr kohë dhe është një pikë të jetë delikate, kështu që them të drejtën në një gjatë vitit tashëm nuk pres që të ndodhë diçka spektakulare. Do të thënë neve do ta kalojmë edhe një Njeve vit. në fund të afateve, zgjedhjet janë me 17 dhjetor në Serbi, Vučić ka vepru me qëllim për me bleku, për me zvarrit procesin, e pastaj viti ardhshëm është viti zgjedhjeve edhe në Bashkimin Evropian dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë jam i bindur që implementimi i marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit është shumë pikpyetje, mos them tani me terma kështu absolut, por do t'jetë shumë pikpyetje dhe pastaj rikthimi. Prandaj kemi edhe një fuqizim të vëmendjes së NATO-s për me rujt sigurinë si prioritet absolut nga pikpamja ndërkombëtare në Ballkan, dhe në anën tjetër status quo-ja politike ka ndronë që do të na ngelet në kurriz, e kjo do t'i kushtoj Kosovës shumë. Pra kjo është perspektiva që e parashikon se çka mund të ndodhë. Mund të them edhe diçka. Brenda kësaj qeverisje të kryeministrit Kurti, Kosova nuk do të hyjë në Këshillin e Evropës. Këtë mund ta them me siguri. Në bazë të dinamikës së vitit tashëm. E ajo kërkot, edhe asociacioni për do t'jetë problematike edhe... Në qoftë se i referohemi të kaluarës, po, ashtu do t'jetë, sepse dhe liberalizimin e vizave na dhanë në kuptim të formulës shkopi dhe karota. Pra, momentin që ne e pranua marrëveshjen e Brukselit, na u dha liberalizimi vizave, por tani kemi sfida tjera përpara, që na thonë vazhdimisht duhet i bëni. Po thotë s'ka Këshill të Evropës brenda vitit tashëm. Jo, Këshilli i Evropës e merr kohën e vet sa i përket antarësimit, mirë po në qoftë se ka perspektivë të një dinamizimi të përmbushjes obligimeve arbër, jam i bindur që Këshilli i Evropës mund të lëvizë më shpejt. Dhe nuk hapet fare çështja e antarësimit të Kosovës, aplikimit të Kosovës, negociatat? Jo, hapet aplikimi, po përfundimi i procesit jo. Do me thonë, na me u bë antar të Këshillit Evropës gjatë kësaj qeverisje. Unë folë edhe për aplikimin edhe në Bashkimin Evropian. Jo, pa u zbatu marrëveshja çfarë. Ja, nuk ajo. Zvjen rendite bila jo. Faleminderit shumë. Luteci Arben Fetoshi. Faleminderit që ishit sonte me mua në emisionin Klik të Radiotelevizioni 21, shikues nderuar.